Pyete pak Suadën, thot. Suada, në të vërtetë a e ndjen veten si një femër e degjeneruar? Më fal për shprehjen. Tashi, që kam lënë në TikTok tjetë. Nga halli e kam bo. Po, unë jam femër që jashtë rrugës jam me kokën lart. Nuk e vras menjën shumë. Kam bo lek, kam brell botën. Kështu që më lum trapi, do vazhdoj kështu si jam. Bravo. Vazhdoj me pyetjen e radhës, Kozak thotë pyete pak Suadën. Suada, a është e vërtet, a është e vërtet Suada që sa herë që pi mendon për Ilirin? Ja, sa herë mërzitëm, mendoj pa për Ilirin. Më Se mendon, isha ça mirë. mendon? Thuj, jo, jam shumë kurioz me di se ça mendon për Ilirin. Mendoj se jam lon kot, kam bo gabim. Ka Ke qenë bo shumë gabim, djalë ha? i mirë, kam Se ndru ka qenë gjithë djalë i mirë, ha? dashurore, ka qenë mirë shkreti pa. Amër Iliro, me rob shtëpie, gabim ka Kam bon gjetë më vdekshme. shumë serioz se ai, nuk kam gjetë më shumë serioz se ai. O Iliro, me rob shtëpie njeriu, a kupton edhe fale për, për hir të kalamajve. Nuk është një gjë, gjëra Nuk fal normale ai, janë. ai pas mano faj bëra Vazhdojmë me pyetjen e mal. radhës. Suada, a është e vërtet Suada që ke kontakte prapë me atë gifterin që je nda me Ilirin? Si e ka emrin ai ai gifteri që Fazliu, u patën ja, Fazliun. A bë- edhe mu më ka pas ja, gjë ja, i ja. fi. A nuk Edhe ata flet e më me atë? doja. Ja, ja, Hajde. ja, është me gruan e veta, ja, ja, ja. Edhe ata e do shumë. Me u kthy dhe ai gati jam. Gati jam i gjithë unë për zotin. E kam pashakarë. Me u kthy dhe ai gati edhe për atë. Po, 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 edhe ata e do shumë. E do Fazliun, ha? Edhe ai çuni mirë është. Qi kur Qa var, po thua? hajde mo. Po edhe i punëtori i madh ishte shkreti, çuni mirë. Po no, të gjithë ditën si shkërdhatër. Gjithë ditën pastaj vinte ke unë, pastaj ikte ke gruaja. Vitet të ty, ha? A ba, për ditë. Për natë. Mas pune. Ja i orë. Gyp gyp. A ba, normal, dhe sa boshim. Qa thua? Allah të qoftë më E, rëpshi. jam e mirë, una jam e ëmbël. Allah të qoftë vëlla. Grupi jemi 500 veta tërboni çiko zemra, tërboni. Shpirtat e mi jemi 500 veta, hajdeni. Po çfarë janë këto 15 lule janë me vërtet? Semafora, çfarë janë këto? S'merren vesh. Qa nuk gjor robi, o robi qa s'ka me ngju, jo qa nuk ngjor. Qa s'ka me ngju, e ke gabim. Qa s- qa nuk gjor robi. Qa s'ka... Zemra Vazhdojmë ime. me pyetjen e radhës. Suada, a mendon Suada një ditë që do pendohesh për këto karlliqe që ke bërë? Linda. Jam pendu sa herë, po qa me bo tash, tash. Qa iku, iku, hecim përpara. Jo se je je mbledh pak e burr, nuk je mo, se atëherë u Ja, pa të jam diqen qetësu e tash, pa e, po nuk harrojnë Jo, njerëzit. gabim Nuk o, harrojnë. o ti Suada. Për për zotin, me thënë të vërtetën, pa të boca gabime sh, shumë të shia, po mos ja shi, no, s'ke pse marr Suada më burr se ka mënyra tjera më Suada, pse çashtu më burr. Qa të bëj, më qa të bëj, A nuk kupton, më ti nuk je gjuan me njeriu keq më. njerëzit. Nuk jam e bukur si ato tjera, qa të bëj. Po ça të bësh, po mirë më ke humorin e bukur, s'ka lidhje. Humorin e kam pra, po ja, Kam një qa super të bëj. pyetje tjetër. Kozak thot pyete pak, jam shumë kurioz ta di për këtë legenën, thot. Kë do zgjidhë më para, Arabin apo Ilirin? Këtë, ara, këtë arabin që kam tani e du shumë, po më kalon dhe kë. Tani E Arabin du apo Ilirin? arabin. Arabin. O Iliro, vari karin e Iliro. E du shumë. Jam e dashurume. Qa të bëj. Bravo. Vari karin e Iliro, Faleminderit kush e Orilda, Orilda. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Kozak thot pyete Suadën, a din gjë Suada kalamajt për ty që ti je në TikTok kështu e famshëm? Po po, e din, e din, kalamajt Shpëtove. kanë qef biles, për famën time kanë shumë qef. Kur i ndalojnë Kanë qef, rrugës a? Shqipëri, pa pa, kanë qef, bëjnë foto, gjëra, kanë shumë qef. Se din ala ata historinë tamam. Pisliqet si din ato, normal që si din. Që- E, normal që si din ato. Dihet. Jo, me Qa po, e bo? po me kanë me, po kur kanë me i marrë vesh kur të rritën edhe pak, se tash janë të Do ti vegjël. Pse çunin do më komandoj mu, goca ime? Unë ja kam bo kokën atyreve. S'ma kam bo mua ata. E, he. A, S'kam a vra e di njëri. burri, jo mos ka vra njëri. Po, po vlla jo, qa thot alla për ty, qa menimi ka? Ah, si së flet mu, më kanë bo vizën, gjithë, gjithë, Nuk gjithë, gjithë. flet, a? S'kan faj me rob shpia, me e ka po holl nënë motrën, nuk kanë nuk kanë hallër, s'kan S'kan ç'me faj, jo, po më kanë lënë kanë rrugës. faj me rob. Me qa do Po jetoj, gabim una? me të lanë rrugë dhe vari karin, po tani Me me qa të do jetoj? o ti vllai Suadës, tani të flasim seriozisht për Zotin, flasim tamam. Po dagu Suada ka bë çka ka bë tani pari trapin në bursë. Janë gjëra që kalohen me sportivitet o vllai. Ku ti i Tash vrap që nga do bëjmë? liqeni, po Me një mus të njëmojnë. Unë me qa do haj buk? Me qa do haj? po ti është ti thot njëri si e mendon mos e fut po. Ti isha unë, kisha tregu unë, E, s'ke qa nuk bo, i po ndodhi hes. te mua. Rob të Suada, di ç'a të kisha bërë. A, si gjë s'do më Kisha kishe bo, po hes. rob kur s'kisha hy live më rob. Qa do më boj? Unë ty e në botën tjetër, por Mhm. Po të më kapje, ti s'më kap dot, s'di ku jam, ku rri, ku haj, ku pi. asi të kapin ti. E, ha. Suada, Kozak të pyete Suadën, Suada, a je tip manjake, femër manjake, Në qa kuptim? në seks, ku dëgjon, manjake më dha, femër Jam për manjake. zotin e du për ditë. Burrat nuk më Është përballojnë dot, s'kan fuqi. Kjo do, S'kan kjo do fuqi, në e i gjithë të kalë do. lodhur nga puna, janë të Kjo lodhur. do në i arab do, në i në i kalë arab. Dune e ne, po unë. Nuk ka pjedh, o vlla, nuk nuk ngopet kjo shoku. Shkë Janë do. shumë të lodhur. Suada, po i shifsh arab, si ke me shty jetën, a kështu ke me shty jetën, tani jetën. a? As menoj e Jeta robi ime. më dha, çka ka me bë? Si ke me shty Qa të jetën, bëj, ç'është di rrugë? sa të bëj. Jetu plak o goc. Po ti A pse i s'hap flet në unë. biznesi, mirë më pyet mu. Ti pse s'hap në Le, biznesin, më unë thonë ja kur gjithmonë kam pse s'hap. biznesin, unë çka kur kam biznesin. Shë ky biznes është, tu fitu nga 3000 euro në ditë, ç'a du më unë, në i, në i dru mas qafe. Ç'a biznesi, çojmë ku më Po do të rapi, s'do e hap kesh kur për më do të gjithmonë, rapi. me hap në biznes. A, me këtë menim hec ti edhe një 3-4 vjet edhe flasim. Mos bë E, llogarit e mia ti 3-4 se e vjet do, kam do kesh siguru. fuqi 3-4 vjet akoma ti e? Ore dëgjoj, e kam siguru jetën, unë mos u merrni me punët e mia, shihni ju hallet e juaja, se unë e kam e kam jam rregull. Unë them le mos zot të rroj, vetëm kaq dua. A kupton? Vetëm le mos zot të rroj dhe jam rregull, unë, nuk kam çfarë mu marr me gjëra të tjera. Unë du vetëm shnet, edhe të jem mirë me familjen edhe kaq, gjëra të tjera rregullohen. Unë du vetëm shnetin të ma japi Zoti dhe jam rregull. Po ko si i merr lekët tu të lutem ma shiko komentin. O bisha, un un paguhem 300 euro në orë këtu. 2 orë marr 600 euro veç nga live ja shoku. Nga audienca që kam reale. A kupton? Janë 1000 veta këtu o shoku, janë e di çfarë do të thotë 1000 veta ora 2 këtu, është shumë. Unë i kam se jam shumë i fortë. Edhe marr 600 euro në 2 orë. Qifsha Cristiano Ronaldo. Unë jam Cristiano Ronaldo, po loz me Tironën, a kupton? Si me thënë. Si si shikon kjo? Ik troni kësaj. Kur një 600 euro për 2 orë. Ma varni më e qik, ma varni se më bëhet shefe. O çuna, gjuni në i gjë kësaj varjeni pak edhe. Vazhdoj me pyetjen e radhës, Kozak të pyete pak Suadën. Suada, a je a, a je njeri që je i dëshpëruar me veten, njeri i dëshpëruar më shumë. Kur e Jam e menon pak. thellë thellë. Jam e mërzitur, jam shumë, shumë. S'më do njeri për zotin. Janë zi Po me jetën dhe rëp shpije me burrave. ja, nuk je rëp me u dash më shok, që me dash tyr, me dash dreqin. Edhe burrat jo janë zi jetën për zotin, janë shumë e keqe. Je tip, si me thënë, tip tip Toksike pidrofshe, janë. po me me kuptim pa të keqe, a kupton se mos e merr si me të keqe, po si me thënë, me kuptimin e mirë të fjalës. Jam shumë toksike, jam shumë e keqe. E marr me mend. S'më ma njeri mu. Unë jam gabim. A është e vërtet Suada që kur shikon veten pasqyrë të urret vetja? Ama ndonjëherë, ndonjëherë kur jam e çmenme, më vjen me gris flokët. Erdhi ujti. Mora ujë. Ah, si vje porosia në Dubai. Në 5 mjesit lale. 4. Ua. Kur ke qenë e vogël, si ka qenë jeta jote? Ah, jeta ime. Vetëm e dajak. Gjithmonë ka rraf nona e baba. S'kam pa ditë mira, jo. Prandaj kam dalë budallaqe. Jemi çik familje fanatikash. Ah. Suada, a është e vërtet që kur ke qenë e vogël ke qenë tip i rrofsh? Kështu domethënë, i E shkathët kam i qenë gjithmonë, unë dreq kam qenë gjithmonë. Dreq. Shumë e shkathët kam qenë.